Mirëmbrëma shikues të Euro News Albania, do të jemi së bashku në këtë hapësirë të fundit informative për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. SPAK mbylli hetimet për dosjen Partizani me 5 të pandehur dhe drejtohet në GKKO me kërkesë për gjykim, Berisha në hetim për korrupsion dhe Dhëndri Maltezi në hetim për korrupsion e pastrim parash. Shqipëria hap zyrtarisht negociatat për kapitullin themelor të integrimit në BE. Në konferencën ndërqeveritare Shqipëri-BE, kryeministri Edi Rama deklaron se vendi ynë mund të jetë pjesë e bashkimit evropian në vitin 2030. Kryeministra italiane Giorgia Meloni deklaron se marrëveshja për emigrantët me Shqipërinë është një model që po kërkohet të ndiqet edhe nga vendet e tjera të bashkimit evropian. Në fjalimin e mbajtur në parlamentin italian, Meloni u shpreh se ky pak nuk shkel të drejtat e njerëzit. Gjykata e lartë rrëzon kërkesën e ish-deputetit demokrat Ervin Saljani për pezullimin e dënimit me një vit burg. Avokatët kërkuan lirimin e Saljani, duke cilësuar dënimin me burg si vendim jo të drejtë. Dosja Partizani është depozituar në gjykat, duke i hapur rrugë procesit gjyqësor për Sali Berishën, dhëndrin e tij Amar Bërmaltezi, dy biznesmenët Fatmir Bektashi dhe Jimmy Begeja, si edhe financiere Sandia Pustina. Pas hetimit, 4-vjeçar, gjykata e posaçme është ajo që do të vendosë nëse kalon ose jo për gjykim dosjen, dërsa kjo është hera e parë që një ish kryeministër dërgohet për gjykim, dërsa ndaj tij rëndon akuza e korrupsionit pasiv. Prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj kanë dorëzuar materialin në gjykat me 333 fashikuj, ndërkohë që procesi do të vijojë me caktimin e trupës gjykuese, e cila do të zgjidhet me shortë të mërkurën paradita. Në qendrën evropiane të konventave në Luksemburg, u mbajt konferenca e dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, ku kryeministri Edi Rama e konsideroi këtë moment një gur themeli në rrugtimin e përbashkët dhe se Shqipëria nuk ka të ardhme tjetër veç familjes evropiane. Shqipëria dhe Bashkimi Evropian kanë mbajtur konferencën e dytë ndërqeveritare për grup kapitullin e parë. Në qendrën evropiane të konventave në Luksemburg, kryeministri Rama e konsideroi këtë moment një gur themeli në rrugëtimin e përbashkët dhe se për Shqipërinë nuk ka plan B veç integrimit të plot në familjen evropiane. The opening of the cluster of fundamentals today. Çelja e grup kapitullit të themelorve me 5 kapitut kryesor plus 3 kriteret për bën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë ashtu edhe Bashkimin Evropian, dhe shënjon një grup themeli historik në rrugtimin e përbashkët drejt ribashkimit të rësor evropian. Ne shqiptarët nuk mund të kemi një plan B kur vjen fjala për liri individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Për Shqipërinë nuk ka rrugë tjetër posa ardhmë son në Bashkimin Evropian. Çdo sukses që Shqipëria arrin në procesin e integrimit në BE duhet të shihet si një hap tjetër përpara për të gjithë rajonin. Ndërsa ministri i jashtëm hungarez Peter Szijjártó, vendi të cilit mban presidencën e radhës Bashkimit Evropian, deklaroi se Unioni ka nevojë për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe se procesi i integrimit duhet të përshpejtohet. Bisedimet e antarësimit kanë nisur për të siguruar që Shqipëria të bëhet antare Bashkimit Evropian sa më shpejt të jetë mundur. Bashkimi Evropian ka nevojë për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke e njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilën kemi nevojë, do të vijë absolutisht nga hapësira e Ballkanit Perëndimor. Është në interesin evropian që zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor të përshpejtohet. Nga ana tjetër, na duhet të ndërmarrim hapa urgjent për të ruajtur besueshmërinë e politikës së zgjerimit. Për komisionerin Oliver Varhej, tani më po negociohet që Shqipëria të jetë antare e Bashkimit Evropian. Albania was never shy. Shqipëria kur nuk është stepur të bëjë çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nënkupton që në të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatisë veten për të bërë antare në fund të mandatit të ardhshëm, por kjo nënkupton që në terren po kështu duhet të zbatojmë planin ekonomik të investimeve. Gjatë konferencës me gazetarët, ministri hungarez Szijjártó deklaroi se përpara fundit të vitit, një tjetër grup kapitulli mund të hapet me Shqipërinë dhe se të gjitha detyrat burokratike të shtëpisë do të bëhen në Bruksel. Drejtësia gjyqësori, prokurimet dhe administrata publike janë disa prej fushave që prek grup kapitulli i parë i çelur mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian.
Shqipëria çeli këtë të martë në Luksemburg grup kapitullin e parë të negociatave me Bashkimin Evropian. Ky grup kapitull prek fusha thelbësore si që janë drejtësia, gjyqësori, funksionimi institucioneve demokratike, prokurimi publik apo reforma e administratës publike. Pas prezantimit të metodologjisë rishikuar për negociatat e antarësimit në vitin 2020, kapitujt negociues ndahen në 6 grupime tematike: themelore, tregu i brendshëm, konkurrueshmëria dhe rritja gjithëpërfshirëse, agjenda e gjelbër dhe lidhja e qëndrueshme, burimet, bujësia, kohezioni si dhe marrëdhëniet me jashtë. Grup kapitulli i parë, ose siç njihet ndryshe bazat ose themeloret, përfshin edhe prokurimet publike, statistikat dhe kontrollin financiar. Ky grup kapitulli hapet i pari dhe mbyllet në fund të procesit të integrimit. Progresi në këtë grup do të përcaktojë ritmin e përgjithshëm të negociatave. Negociatat zhvillohen mes ministrave dhe ambasadorëve të qeverive të vendeve anëtare dhe vendit kandidat përmes konferencës ndërqeveritare. Ato përfshin marrjen përsipër nga vendi kandidat për afrimin e plotë të legjislacionit Bashkimit Evropian, zbatimin e tij, si edhe zbatimin e reformave të tjera ligjore, politike, ekonomike, administrative dhe reformave të tjera për të përmbushur kriteret për antarësim. Nga kjo e marrë, qeveria do të sfidohet për të përmbushur të gjitha reformat që Bashkimi Evropian kërkon para se ky i fundit të mirëpres në familjen e tij. Lufta kundër korrupsionit është një prej çelësave që do të përcaktojë suksesin ose jo të vendit tonë në procesin e antarësimit. E duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Kjo ishte thirrja e shqiptarëve në filisë të vendosjes së demokracisë pas dekadash nën diktaturën komuniste. Pas më shumë se 30 vitesh, Tirana zyrtare hip në stacionin e fundit dhe më sfiduesi në rrugën antarësuese në Bashkimin Evropian. E thënë më thjesht, çdo vendimarrje ligjore dhe politike do të jetë nën vëzhgimin e rrep të Brukselit dhe përputhshmërisë së tij me standardet e klubit evropian. Do të kemi një lupë zmadhuese vendosur nga Bashkimi Evropian dhe Shqipërisë për çdo veprim që ndërmerr, sepse ka ligje apo reforma që do duhen të bëhen brenda një afati të shpejt, nuk mundet të vonohen, të spostohen apo të bëhen, po themi, viktime cikleve elektorale të Shqipërisë. Dhe rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian nis me themelorët. Ai është grup kapitulli nga i cili do të varet drejt për drejt, ecja shpejt apo ngadal e vendin tonë në familjen evropiane. Negociatat fokusohen tek afatet, sepse standardet janë të pa negociushme. Ky grup kapitull ofron garancit më të rëndësishme për procesën e negociatave, pra shteti ligjor, sistemi drejtësis, lufta kundër korupcionit, krimit organizuar, prokurimi, statistika, gjitha këto janë çështje thelbësore për gjithë procesin. Po ashtu, nëse nuk ka ecuri pozitive në këtë grup kapitull, nuk hapen grup kapitull tjerë ose nuk mbyllen për ato që janë hapur dhe është arritur drejt fundit. Orienton të gjithë ritmin e negociatave me Bashkimin Evropian. Prokurimet publike që lidhen drejt për drejt me një nga shqetësimet kryesore të BE-s, korrupsioni shtetëror, do të përbëjë një nga çelësat e një rrugëtimi evropian të suksesshëm ose jo. Sepse është e rëndësishme në rast se si shpenzon paranë e europiane, por dhe paranë e buxhetit të shtetit, cila më pas do të jetë brenda Bashkimit Evropian. Pra, janë element shumë të rëndësishëm. Legjislacioni nuk mund shkojë në drejtim të kundër, do një arsyetim të fortë nëse ti bën diçka që është kundër parimeve europiane dhe do të jetë patjetër e përkohshme. Do të japësh dhe arsyet pse e bën dhe kur do të shfuqizosh, pa kur do bësh ligjin siç duhet sipas standardeve europiane. Pra, hapësira e abuzimit me pushtetin zvoglohet shumë kur je në lupën e Bashkimit Evropian, sepse ndryshe ka penalitete, bllokim procesit. Deri në 2030, si viti më i mundshëm i antarësimit, qeveria do të jetë në vëzhgim për të gjitha vendimarrjet e saj ligjore. Asaj do t'i duhet të raportojë për çdo reformë të përmbushur ose jo sipas afatit të përcaktuar në kuadrin negociues. Përpjekja e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian është e hershme. Në fillim të viteve 2000 ajo u vlerësua si një prej vendeve të mundshme për t'u bashkuar BE-s, një prej hapave të parë dhe më të rëndësishme. Ishte miratimi i procesit të stabilizim asocimit në samitin historik të Selanikut për vendet e Ballkanit perëndimor. Në qëshorin e 2006-ës, vendi ynë nënshkroi me BE-n marrëveshjen e stabilizim asocimit. Ajo hyri në fuqi në 2009-ën, kur qeveria e asaj kohe bëri kërkesën zyrtare për antarësim. Pas 5 vitesh, në 2014-ën, Shqipëria merr statusin e vendit kandidat. Deri në 2024-ën, çelja e negociatave antarësuese do të pengohej nga një sër faktorësh politik të brendshëm dhe të jashtëm. Mos përmbushje reformave në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar, zgjedhjeve të lira, mungesa e dialogut me opozitën apo vetoja bullgare ndaj Maqedonisë së Veriut përbërën disa prej shkaqeve që mbajtën peng për 10 vite hyrje në fazën finale, atë të nisjes së bisedimeve për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.
Giorgia Meloni ka konsideruar marrëveshjen mes Italisë me Shqipërinë një shembull model për të ndjekur edhe nga vendet jashtë Bashkimit Evropian, duke hedhur poshtë dhe shqetësimet se po shkelen të drejtat e njeriut. Italia po jep shembull për pjesën tjetër të Europës duke dërguar emigrantët të vendeve të treta. Kështu deklaroi kryeministra e Italisë Giorgia Meloni në Senatin italian, duke hedhur poshtë shqetësimet për shkeljet të drejtave të tyre njerëzore. Meloni e quajti një marrëveshje model edhe për vendet e tjera jashtë BE-s, në fjalën e saj gjatë Senatit italian në kuadër të Këshillit Evropian. Le due strutture previste dal protocollo, 200 e parashikuara nga protokolli ajo në Shëngjin dhe Gjadër tani janë gati dhe funksionale. Është një rrugë e re, guximshme dhe pa precedent, por që përputhet plotësisht me frymën evropiane dhe mund të zbatohet edhe me vendet e tjera jashtë BE-s. Meloni falenderoi dhe ministrat të cilët janë marrë me ndjekjen hapasapit të marrëveshjes, si dhe nën sekretarin dhe ambasadën italiane në Shqipëri. Grupi i parë për 16 migrantësh është nisur tashmë drejt Shqipërisë me një anije të marinës ushtarake italiane. Grupi i parë përbëhet nga 10 bangladeshas dhe 6 egjiptian, të shpëtuar në det të dielën nga anije që ishte nisur nga Libia. Ato pritet të mbërrin në Shqipëri të mërkurën, teksa Italia është vendi i parë i bllokut që krijon qendra procesimi të kërkesave të azil kërkuesve jashtë kufijve të Unionit. Megjithëse vijnë nga vende që Europa i konsideron të sigurta, shanset e tyre për azil janë njerëzakonisht të ulta dhe Italia ka njoftuar se ata që nuk kualifikohen do të riadhësohen. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka vlerësuar protokollin Itali-Shqipëri për emigracionin. Në një letër dërguar liderëve të vendeve anëtare, ajo ka shprehur konsensusin e saj për ngritjen e të ashtu quajturave pikat e kthimit, siç janë kampet e emigrantëve në Gjadër dhe Shëngjin. Ursula von der Leyen ka miratuar ngritjen e të ashtu quajturave pikat e kthimit jashtë territorit të Bashkimit Evropian për azil kërkuesit të refuzuar. Presidentja e Komisionit Evropian u dërgoi një letër liderëve të Unionit, ku parashtron disa propozime për të kufizuar numrin e kërkesave për azil. Në letër ajo thot se BE mund të nxjerrë mësime nga protokolli i kritikuar Itali-Shqipëri, edhe pse organizatat humanitare druhen se ai mund të kthehet në një precedent të rrezikshëm. Letra është shumë e qartë se i takon çështjeve tona prioritare, por tani u takon liderëve të diskutojnë se si çojnë gjërat përpara. Gjithashtu, presidentja e komisionit insiston në mesazhin e saj për përcaktimin në nivel evropian të vendeve të treta si vende të sigurta, në mënyrë që të përshpejtohen dëbimet dhe të shmangen mosmarrveshjet mes vendeve anëtare. Letra e saj u ka mbërritur liderëve të Unionit përpara samitit dyditor në Bruksel, ku emigracioni do të dominoj bisedimet. Më herët gjatë muajit, 17 vende anëtare kërkuan një ndryshim paradigme në politikën e emigracionit, për të siguruar që azil kërkuesit e refuzuar të kthehen në vendet e tyre. Ndërkohë, gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e ish-deputetit demokrat Ervin Saliani për pezullimin e ekzekutimit të vendimit mbi dënimin me një vit burg. Vendimi u mor në dhomë këshillimi pa praninë e palëve. Trupi gjykues kryesori nga Sokol Binaj dhe antarët Ilir Panda dhe Sander Simoni. Prej 27 shtatorit, Saliani ndodhet në burgun e Fierit i akuzuar për kallëzim të rrem lidhur me dosjen Babale. Një ngjarje e rëndë u regjistrua ditën e sotme në Tiranë, ku një punonjës i gardës është vetëvrarë me armën e shërbimit. 37 vjeçari ndërroi jetë në spitalin e Tramës. Henri Haxhira i qëlloi veten me plumb në kokë ditën e sotme rreth orës 12. Ai ka qenë në banesën e tij në zonën e qytetit Studentit. Ndërkohë rreth 6 orë pasi u dërgua në spital, gardisti ka ndërruar jetë të trauma. Në ditën ndërkombëtare të Shkopit të Bardhë, personat e verbër kanë organizuar një marshim sensibilizues, por edhe në shenjë proteste. Ata kërkojnë kushte më të mira infrastrukturore, si edhe vëmendje më të shtuar, jo vetëm nga institucionet, por edhe shoqëria. Nëse më parë keni rastisur semafor në Tiranë me këtë zhurmë, është sinjali që i tregon një personi të verbër se semafori është jeshil. Por të tilla pajisje duhen jo vetëm në kryeqytet, por në të gjithë vendin. Ne mund të jemi të gatshëm për të përdorur Shkopin e Bardhë, por nëse mungojnë premisat themelore siç janë sinjalistika rrugore, përshtatja nëpër sheshe, nëpër godina publike e me radhë, atëherë kjo sfidë shkon në kufit e mbi njerëzores. Shpesh na ndodh që na thonë për shembull esni drejt, po
duhet lidhë shtyt për kuptuar se si çfarë do të thotë tesë është drejt. Pra një person i verë mund të humbi drejtimin, shtigje taktile që do të duhet të ishin të vendosura në trotuare, do të ishin zgjidhja më urgjente për ne. Pastaj gjithmonë edhe semaforet akustike dhe gjithashtu edhe elementet aksueshmërisë nëpër godina. Në ditën botërore të Shkopit të Bardh, shoqeta të ndryshme të të verbërve kanë mbajtur një marshim nga sheshi Skënderbeje deri tek Nën Tereza, disa të shoqëruar e disa të tjerë vetëm. Ata tregojnë vështirësitë që hasin në përditshmërinë e tyre. Paga minimale ka shku 400.000 lekë, pagesa e verbërisë ka ngel tani 140. Në qoftë se do ishte 70% pagës minimale, ishte 280.000 lekë vjetra. Pra kjo është kryesoria. Jonuzi ka humbur shikimin në moshën 14 vjeçare. Për të përshtatja ka qenë e vështirë. Nga një ri i cili kërkonte vetëm të vraponte, tashmë i duhet kudo një shoqërues për ta ndihmuar edhe për gjërat më bazike. Jam aksidentuar pas në moshën 14 vjeç. Me eksploziv, bomb të mbetur nga lufta italo-greke. Tjesh i verbër do thot, jenë nevojtar në çdo kohë, sepse edhe kujdesari që mund të kesh nuk mund të orientoj dot, ashtu si duhet. Përveç institucioneve, ajo që duhet ndërgjegjësuar është dhe shoqëria. Në shumë raste, vendet të cilat kanë sinjalistika për personat e verbër, janë të zëna nga njerëz të papërgjegjshëm. Edhe këtu në sheshin Skënderbej që janë përreth sheshit Skënderbej që janë disa shirit edhe ata janë vendosur në vendet jo të duhura sepse aty ka pem, ka njerëz që i kanë zënë me karrosat e tyre, shtylla elektrike dhe duke ecur për ata shirit edhe mund të përplasesh. Disa biznese kanë ngritur tavolina, gjëra që pengojnë ecjen e një të verbëri. Diku ka edhe një person që të ndihmon, po shumë i ca e njerëzve janë indiferent në këto raste. 15 tetor është dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardh, qëllimi i së cilës është përmirësimi i standardeve të jetesës dhe të drejtave të personave të verbër. Do të vijoj me zhvillimet e tjera. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur optimist që do të fillojë një dinamikë e re në dialogun me Serbinë pas konstituimit të strukturave të reja të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur optimist se do të fillojë një dinamikë e re në dialogun me Serbinë pas konstituimit të strukturave të reja të Bashkimit Evropian. Ne po presim Komisionin e ri Evropian që të fillojë me dinamikë të re dhe për këtë arsye jemi optimist. Edhe më tej insistojmë që të dorëzohet kryekrimineli Milan Radojčić që na vrau rështirën e policisë heroin e Kosovës Afrim Bunjaku, por edhe grupi i ti paramilitar i terroristëve, të cilët tashmë ndodhen në aktakuzën 160 faqe të prokurorisë së shtetit. Ne kërkojmë që ajo letra e ish kryeministres Brnabić të tërhiqet, me qenë se me atë letër drejtuar 27-shës evropiane, ajo është tërhequr nga marrëveshja. A e shtoi se në takimin me kancelarin Gjerman ka kërkuar heqjen e masave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës? Në takimet që kemi pasur, kemi kërkuar që Republikës e Kosovës t'i hiqen masët ndëshkuese të padrejta, t'i jepet statusi i vendit kandidat dhe sa më parë të na dërgohet pyetësori me ato mira pyetje të cilin me shumë përgjegjësi e durim me disiplinë do ta përmbushim duke u përgjigjur të gjitha atyre pyetjeve për shkak se as nuk kemi dhe as nuk duam të kemi alternativë ndaj Bashkimit Evropian. Këto deklarata kryeministri i Kosovës Albin Kurti i bëri pas samitit të procesit të Berlinit. Në Gjorgjia ka nisur votimet për zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara, por ndonë se procesi elektoral në këtë shtet ka filluar para 5 nëntorit, publikimi i rezultatit final do të kërkojë një kohë relativisht të gjatë. Në shtetin Amerikan të Gjorgjias nisën të martën votimet e parakoshme për zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Gjorgjia është një nga 7 shtetet e lëkundura dhe ka një nga përpjestimet më të mëdha të votuesve me ngjyrë, të cilët ndihmuan Joe Biden të fitonte me rreth 12.000 vota avantazh në zgjedhjet e 2020-s. Gjithashtu ajo shteti ku Donald Trump dhe 18 të pandehur të tjerë akuzohen se organizuan një komplot kriminal për të përmbysur humbjen e tij në të njëjtin vit. Sondazhet e fundit sugjerojnë se Harris ka një kryesim të lehtë ndaj Trump në nivel kombëtar, por shtet më shtet, ata janë fare pranë njëri tjetrit. Edhe pse votimet kanë nisur mëngjesin e së martës, do të duhet një kohë gjatë për të zbuluar nëse shteti Gjorgjias do të ngjyroset me të kuq apo me blu.
Bordet elektorale të shtetit kanë votuar që çdo vot të numërohet me dorë, duke krijuar kështu mundësi për vonesa në një sistem që 4 vjet më parë u deshën disa javë për të dhënë rezultatin final. Autoritetet elektorale kundërshtuan numërimin me dorë duke paralajmëruar se ekziston rreziku për gabime ose mashtrime. Punonjësit e qendrave zgjedhore plot 6500 të tilla do ta fillojnë numërimin vetëm natën e 5 nëntorit, ditën kur mbahen zgjedhjet. Në 2020-ën rezultati përfundimtar në Georgia nuk u publikua deri më 7 dhjetor, pasi Donald Trump kërkoi një rinumërim të votave. Krerët e agjencive gjermane të inteligjencës paralajmëruan gjatë një raportimi në Bundestag se Rusia mund të sulmoi vendet e NATO-s në vitin 2030. Zyrtarët e lartë të shërbimeve sekrete denoncuan gjithashtu rrezikun aktual nga aktet armiqësore të Moskës. Rusia mund të kryej një sulm ndaj vendeve të NATO-s nga fundi i dekadës. Ka qenë ky paralajmërimi i shefit të shërbimeve sekrete gjermane. Bruno Kahl bëri një raportim të zymt në një takim të ndjekur nga krerët e agjencive të inteligjencës në Bundestag. Duam apo nuk duam ne, jemi në një përballje direkte me Rusinë dhe Putin e ka bërë të qartë armiqsinë e tij prej shumë kohësh. Zëdhënësi i Kremlinit, Dimitri Peskov, i hodhi poshtë deklaratat duke thënë se nuk ka asnjë logjik që Moska të sulmoj aliancën. Në qershor, ministra e brendshme gjermane, Nancy Faeser, tha se situata e sigurisë në vend është e tensionuar. Ajo tha gjithashtu se lufta ruse në Ukrainë ka vënë në dyshim paqen dhe rendin në Europë dhe se Rusia, mes vendesh të tjera, përdor shërbimet sekrete të saj për të spionuar Gjermaninë. Një lajm i rëndë është publikuar këtë të martë ku bëhet me dije se ylli francez i futbollit Kylian Mbappé është vënë në hetim për përdhunim. Gjarja dyshohet se ka ndodhur më 10 tetor në Suedi. Problemet për Kylian Mbappé duket se nuk kanë fund me sulmuesin francez i cili është vënë në hetim me akuzën e përdhunimit. Ngjarja në fjalë dyshohet të ketë ndodhur në 10 tetor në Suedi, ndërsa denoncimi është bërë nga një grua atje. Futbollisti që në veri u bashkua Realit të Madridit ishte për një vizitë në Stockholm aty ku dhe ka takuar personin në fjalë. Ka qenë media Aftonbladet ose një ndryshe si gazeta e mbrëmjes në Suedi e cila ka publikuar artikullin mbi këtë ngjarje që përfshin një ndër emrat më të rëndësishëm në botën e sportit. Ngjarja ka bërë bujë në mediat botërore ndërsa nuk vonoi shumë dhe reagimi lojtarit, që e cilësoi një lajm të rrem. Pak ditë më parë 25 vjeçari u filmua në rrugët e Suedisë në shoqërinë e miqve të tij, por nuk dihet nëse bëhet fjalë për të njëjtën periudhë kohore për të pasur ndonjë përputhje me ngjarjen. Kujtojmë se Mbappé është në gjyqje me klubin e Paris Saint-Germain në lidhje me pagat të cilat pretendon se nuk i ka marrë konform kontratës së firmosur prej tij. Kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkakoni aplikacionin e News.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndahemi këtu natën e mirë.